Mirëmbrëma të nderuar teleshikues nga studio kryesore e televizionit Syrivision, ne ju dërgojmë një përshëndetje dhe ftesë për të qëndruar së bashku me ne në këtë orë të transmetimit tonë të drejtë për drejtë me emisionin Fotorrëfimi. Është kjo një gjetje e re që televizioni ynë ka gjetur për të sjellë në një mënyrë paksa më ndryshe apo për të vendosur një personalitet, por jo vetëm një personalitet apo një figurë të shquar të shoqërisë sonë, por edhe shumë ngjarje, peripeci, ndodhi, kthesa historike dhe kështu me radhë ku të gjithë ne si banorë të Kosovës e gjejmë veten pak a shumë në këto histori. Sonte un kam dërin të jem me profesorin e Universitetit të Prishtinës, zoti Rushdi Sefa. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëseerdhët profesor. Mirëse gjeta. Në fakt ju kemi bashkëqytetar të Gjakovës, kështu që ju ashtu kështu jeni në shtëpinë tuaj. Faleminderit për ftesën. Më bë qefi shumë që mundem të qenë pjesë e këtij emisioni shumë të qelluar. Faleminderit gjithashtu. Konsiderojmë se ju keni pasur një bagazh të madh jetësor, të paktën deri tani. Keni qenë pjesëmarrës si disa prej momenteve më kyçe të historisë së para dhe të pas luftës. Prandaj do dëshironim që nëpërmjet disa fotografive shumë të veçanta të ecim në për, disa prej viteve apo dekadave më të rëndësishme, sigurisht jo vetëm tuajat, por të gjithë popullit kosovar. Nëse më lejoni, mund të filloj me fotografinë e parë. Ja ku e kemi dhe ekranin e televizionit dhe fotografinë që shfaqet në të. Kjo fotografi lidhet me një ngjarje e cila dëshmon që Kosova, edhe pse si pjesë e Serbisë, është viti 67, ne secili me mundësitë tona dhe në formën tonë kemi dashur me tregu prezencën, kemi dashur me tregu potencialin tonë. Këtu shifëm bashkë me moshatarin tim, tash doktor Dugagjin Kryeziu, fitues në garat e teknikëve të ri të asaj kohe. Ne si përfaqësues të Kosovës ishim pjesëmarrës në garat federative të teknikëve të Jugosllavisë atëhershme. Dhe këtu më ke pamje është para se me unis për NATO gara. Ne bëshim pjesë në mënyrë të barabartë me 6 republikat dhe Krahinën e Vojvodinës dhe Kosova si krahinë autonome në këto gara. Edhe pse kushtet, standardi, jetesa në atë kohë në Kosovë ishte në çdo nivel në raport ose karshi vendeve, karshi pjesëve tjera të Jugoslavisë, ne tregojshim sukses. Dhe suksesi i yni në këto gara ishte ashtu që në një degë të teknikës u zura vendin e parë në Jugoslavi, kurse me shoku im edhe bashkëqytetari i on zuri vendin e tretë në një disiplinë tjetër të garave të teknikëve të ri. Në fakt, nërkohë që ju flisni, unë duke parë fotografin, thash sa interesante. Një njëri me shumë vjetë përvoje në lëmin e arsimit, ende profesor në Universitetin e Prishtinës, dhe këtu me çantën e një nxënësi të thjeshtë dhe me një blok apo fletore të një nxënësi të shkollës fillore. Siç duket profesor, si u ndan çantat dhe librat gjatë gjithë jetës? Po, mund të kam kohë ende për me ndru mendje, siç dihet. Mund të vazhdoj me fotografin tjetër. Po, kjo fotografi gjithsesi takimi me këtë personalitet ka qenë momenti kthes për mua. Parasysh se unë jam duke mesin e 12 fituesve të 12 disiplinave të Jugosllavisë. Kemi pas një audiencë, një pranim si fitues të fondacionit për bursimin e talentëve të ri dhe në atë takim ose në atë pritje që u bëhej në Belgrad, unë pata rastin me u taku me Ivo Andrićin. Për mua atë kohë vetëm fituesi i çmimit Nobel për letërsi. Po, unë nuk e disha edhe anën tjetër të medaljes të quajtur Ivo Andrić, të cilën në më vonë tek e kuptova, derisa isha student, se ky kishte qenë hartuesi i elaboratit të famshëm të porositur nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Serbisë, me të cilën ata dëshirojshin, ta them kështu në thojsa, me e zgjidhë çështjen shqiptare në formën dhe mënyrën që ata pretendojshin dhe të cilën platformë e ndoqen edhe të tjeret. Do të thotë,
Kjo ishte takimi im me Ivo Andriqin në Beograd në vitin 68, si fitus I garave federative të Jugoslavisë në disiplinën e aeronautikës. Unë nuk e disha, me thonë të vërtetën, vetëm kur shkova student, atëherë kur neve në marshin mësim, jo vetëm profesorat shqiptar të Kosovës, po në marshin mësim edhe profesorat serb edhe maqedon të Beogradit përkatësisht të Shkupit, po ajo që ishte fat për ne edhe ajo që ishte shumë e rëndësishme për ne, neve na kanë marrë mësim edhe profesorat e Universitetit Shtetënor Tiranës. Ata të na derdhen gjithë artin pedagogjik që kishin, edhe nuk kursyn mund, nuk kursyn angazhim për të na dhënë të gjitha jo vetëm ato që ishin të shkencës, konkretisht asaj që unë studioja, Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike, por edhe të gjanave tjera. Kjo lidhet me atë periudhë. Domethënë, do doja t'ju pyesja diçka me që jemi në këtë fotografi. Cilat ishin ndjesitë tuaja pas këtij takimi apo më mirë kur morat vesh se me kë jeni takuar faktikisht me thursin e një teorie të famshme, të madhe të Serbisë dhe apetiteve të saj? Unë sapo e kuptova këtë të vërtetë hidhur, e gjeta elaboratin në bibliotekë, gjeta elaboratin e autorit njenit për të në Ivo Andriqit, po edhe atë të Qubrilovicit, që po ashtu ishte sajes e Akademi Shkencave dhe Arteve të Serbis, dhe njërën ma konspirative i punova fotokopit të tëne, edhe ju sola profesorave të mi në shkollë të mesme. Profesorit të historisë edhe profesorit të gjuhë letërsi Shqipe, duke i profesitur që me këto gjana duhet u shy të rritë, me këto të vërteta duhet të ushy, e jo vetëm ato që shkruin historia zyrtare e shtetit, parasy se vetëm në atë mënyrë na kemi me ditë për vetën edhe për të tjerët. Do dhe të, kjo ishte ajo, si më thonë, angazhimi parë im ilegal, ta theme, ose dishkan këtë drejtim, angazhim kjo I cili nuk më la asë njëherë, do më gjatë tonë jetës time të mavonshme. Qartë, këta të rritë të tjerë të cilët janë rëthjush, janë shqiptarë apo të nacionalitetet të ndryshme që jetonin atëherë brënda ishë Jugoslavisë? Do të të, unë isha njeni prej 12 fituzve të këtyne gorave dhe gjdo njeni prej të në ishte fituz në disiplinat të ndryshme teknike dhe ishin prej qyteteve të ndryshme, tash u bon shumë vjetë, prej atëherët u bon 43 vjetë dhe unë nuk muj me ditë cili prej të në prej cilit është, po majnë mëndë që kanë qenë, ma shumë kanë qenë prej Kroatisë, ka pas përfaqësues të Slovenisë, një ka qenë prej Vojvodinës, unë prej Kosovës, po e di, e majnë mëndë shumë mirë reagimin, kër është përmenë e mërim, Rushdi Sefa prej Kosovë e Metohisë, Ivo Andriqi me njëherë, e ka drejtu trupin edhe ka kërku që me mu taku. Unë kom mëndu që prej ka kjo simpati ose kjo interesim për ne, Po tek ma vonë më ne kuptova se ku qëndron. Si ishte trajtimi I të rive, fëmive apo studentëve shqiptarë në atë kohë? Ndëgjë, na atëherë si student të Universitetit Prishtines, studentit I cili kishte përvojë në shkurt, gjithmonë mundoheshim me qenë në nivel dhe flas tash për studentët e fakultetit ku unë kom studiu. Gjithmonë e gorat në takimet e universiteteve të këtë Jugoslavisë, ne gjithmonë, universiteti përkatësisht fakulteti jonë, jemi këthy për I gorave si fitus të njene për medaljeve, qoft nga matematika, qoft nga fizika, qoft nga elektroteknika, po kemi marrë dhe shumë shmime në aktivitetet tjera, sportive, kulturore, e tjera. Kështu që si e si mundoheshim që me të regu vetën, me dëshmu vetën, për mos me tingëllu ajo modestina, gjithmonë kemi qenë ma mirë se sa që kanë lugarit të gjithë. Qartë, mund të vazhdojmë një foto tjetër dhe sigurisht dhe një ngjarje tjetër. Apo, këtu... Këtu jeni shumë I pjekur në mosh? Po, kjo është viti 89. Personim me të cilën unë jem duke e bashkëbisedu, është kryetari I këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut në Kosovë, Meselin e Ljubljanë. Unë atë ko, duke shfrytzu një udhëtim timin zyrtar, si drejtari I qendrës kompjuterike të
kombinatit të Pambukit e Midoraku, e kom kërku, do më thonë, unë e kom kërku këta, se kisha njoftimin prej shtypit që është themelu, këshili për mbrojtjen e drejtave të njeriut, dhe e kom kërku këta edhe e kom taku. Këto janë ditët të cilët duhet përmend, për arsye se për kraja që kemi pas prej njerëzve të Slovenisë, njerëzve të Kroacisë, është e papërshkrueshme dhe mund vje keq që nuk gjetëm edhe pse kaluan vitet mas qlirimit, edhe pse kaluan vitet mas shpallës shtetit të Kosovës si shtet, nuk gjetëm njërë për ti falenderu, për ti u dhonë një mirënjofje këtune personave të cilët kanë bëhat shumë për ne. Dhe kjo është takimi im, jo i pari, kjo është takimi im në aktivitetin që kanë bëhat shoqata kulturore shqiptare mi gjeni në Ljubljanë. A i ka qenë i lajmërum si takim gjithkombëtar në të cilën kanë marrë pjesë shqiptar nga të gjitha anët e botës, ka pas mësafirë dhe për shtetë bashkumet Amerikës dhe vendëve tjera, dhe ne një grupë të aktivistash nga Gjakova, zbashku me grupin Skofjaret, me humoristin Sevdair Dagoshi, kemi qenë mësafirë atje, dhe aty e për herë të dytë e kom taku personin në fjallë. Më intereson kjo, si konsideroheshin të drejtat dhe lirit e njëriut në këtë periud në Kosovë? Kujtoj se disa lëvizje politike vërse kishin filluar, disa vite më herët? Për mësë me hyjnë ato proceset e mundura politike, në të cilën e dhënë kom qenë pjesë aty në proceset politike, onë du të flasë për kohën kur filloj të merë frim me pluralizmi në ish Jugoslavi dhe normalisht përshkak të rëthanave në cilin bizot në shetë, përshkak të konjunkturave të atëshme, ato zunë fillë pasi që thash në Sloveni, pastaj me radhë në Kroaci, dhe ne normalisht unë edhe përshkak të saj se studimet e magistraturës i kisha ndjek në Kroaci, në Universitetin e Zagrebit, aty e gjesha vetën më familjar, më të lirë, dhe kemi pas takime me njërës të opozitës të quaj të asaj kohë në Kroaci, po që edhe në këtë rast edhe me këtë zotnion në Sloveni. Dhe tëtë, na mundoshim me përfitu nga përvojët të tëne, me gjithë forma dhe normalisht me bashkëpunu dhe me bashkëvepru. Vazhdojmë një foto tjetër, ju lusim, Regjin. Apo kjo është fotografia e varrimit të dy aktivistave, të them dy të rive të Gjakovar, Hoxha dhe Kërleshi, të cilët gjetën vdekjen në protestat të cilët u organizun anë e kanë të Kosovës, pra dhe në Gjakovë, me rastin e supërmimit, në fakt, me rastin e protestave që janë bë në fund vitin e 89 dhe fillimin e 90-shit, dhe këtu është, kjo fotografim kujtër... Në ceremonin e varrimit, shose, jeni duke folur, duke mbajtur një fjalim për para të pranishtëve? Aty ishin shumë pjesëmarës, jo vetëm të Gjakovës, po edhe tjeve, në mesin e tynë edhe tash profesorin Djer Zekria Cana, i cili me një fjallë, si më thënë, më dytëroj që unë ta maj fjallën e rastit, jo pse e kisha oratorin më të begat dhe më të nivellit se sa që e kishte profesor Cana, po vetëm e vetëm pse e kisha zonin pak ma kumbus, edhe më tha që ti du të ta mbash fjallën e lam të mirë se pran arkivorit e këtën e dytërive, dhe sa turma njerëzve për cëllë të fjalimin tim, ata e pëngon të zhurma e një helikopteri i cili vazhdimisht fluturon të mbi masën e njerëzve dhe normalisht që incizon të gjitha ato, mirë po i shifni edhe për i shikimet të këtune trive, ajo nuk i bën të përshtypje fare, këta e kishin mendin një, e kishin mendin top si thuhet, dhe nuk i venëreshin fare, po e majnë mend që zhurma e helikës, e punës e helikës
helikopterit vazhdimisht na pengonte në gjatë këtij fjalimi. A ishte kjo hera e parë që u demonstrua me dy gishtat lart në shenjë të lirisë demokracisë? Ma të themi që ishte hera e parë edhe pse në vitin 81 në vërrimin e Nesimidanës, po ashtu është demonstru një protest e veçantë, një mënyrë e veçantë e protestës, kur masë e madhe njerëzish, të them me dhjeta mija njerëz, kanë marë pjesë në vërrimin e ati Nesimiut, i cili po ashtu ra nga plumat e ushtrisë serboslave, të ushtarakve të cilit ishin montu, ishin ardhë dhunshëm në Gjakova dhe pse atyre nuk ka pas njësi të tila, po kjo ishte rasti dytë, kjo vërim ka qenë shumë dinitoz dhe shumë madhështor. Kemi dhe një fotografi tjetër që të regon masivitetin e... Po, kjo është pluma e njëzve në sheshin... Tek shtëpia e Mallrave, kam besi. Po, në mes të shtëpisë Mallrave dhe palatit të kulturës. Kjo ishin njëzit të cilet... Do më dhe në prej këtuit, shifën ato dy arkuvorat me trupat e pajetët të rive, prej këtuit më ne kemi kalu në për qëtet, kemi kalu në për skaj të kasermave. A existon të frika se ndoshta mund të ndodhë ndë një helmi masiv, apo ndë një sulmi i ushtarve, apo polici serbe? Tekniken të them, kështu të helmimeve nuk e kishim përjetu dhe nuk e kishim parasysh fare. Ajo ndodhe tekën muajnë prill, dhe atëherë nuk e kishim, normalisht, ne kishim friken që do të marrin masa represive, po jo, helmimi nuk e kemi pasin, si të them, parasyshish. E sërish do të potencoj diçka, cilën e përmenda pak më herët. Shoh tabelën e vizatuar apo të dizajnuar me dy gishtrit lartë. Qëfar do të thoshtë atëherë në atë ko për rinin dhe për popullin e Kosovës shpreja liri demokraci? Konkretisht, qëfar do të thoshtë? Po, ndëgjëni, ishin bërë shumë vitet të cilet ne ishim në masat represive të shtetit serbë, dhe gjithësësi që rinia... nuk mund të me upajtu jetësisht me këto masa dhe kërkoshin forma se si me dalë për kësaj gjendje të amult dhe normalisht energjia rinore nga njëherë bënë që edhe mësmi pas për asysh pasohet ato tek ma vonu panë se qëfarë mujnë me qenë dhe tek ma vonu panë se cilat janë kretë mjetet, format, mënyrat e cilat shteti sërbë do t'i përdorë vetëm e vetëm për me majtë në thundër Kosovën dhe popën dhe nësaj. Pra, mëj me thonë që këtu ka qenë një situatë kur të rritë janë pajtu me ate që duhet bëhë dishka, pa marë parasysh sakrificat ose pa marë parasysh pasojat e mosme që kanë me qenë. Që do cilin të veprime? Do të vazhdojmë me diçka tjetër. Të një grupë më i vogër njërësish. Po, kjo është... Disa për tyre i njo, i kemi bashkë qytetarë. Po, disa për tyre nuk jenë mesin tonë, me indinjat e kujtoja ta, si që është rasti i aktivistës e shume Besa Arlati. Them që kjo fotografi... Po, shfar kjo mbledhje e vogël? Kjo është kryesia par e degës e LDK-së, e themeluar... me 14 prill të vitit 1990. Këtu jemi në lokalet degës e LDK-s, në qarshin e madhe, është lokali të cilë nga kishtë dhënë një kompani e sigurimeve për me e shfrytzu, e cila nuk vepronte, nuk punonte ma, dhe kjo është një fotografi e takimit aty në ditve. Dhe gjëni, masasaj që ndodhi, adherimi në levizin e mënume si lidhja demokratike të Kosovës ishte masovik. Njerëzit dëshin me tërgu ga dishmenin jo vetëm me një nënshkrim, po edhe me prime konkrete dhe neve që ishim zedh kryesi e kësaj dege, në bind të barë e madhe për me e kanalu, për me orientu drejt këtë vullnet dhe këtë entuziasm të shprejnë nga populata.
nuk po them se gjithmonë kemi qenë të denjë për detyrat dhe përgjegjësitë që kemi që populli na ka dhënë, që antarësia e degës LDK-s na ka dhënë. Mirë po, në atë kohë të gjithë jemi mundur që me dhënë të tërën për vetit, pa kursy as veten, as kohën, as mundin, po gjithmonë të qenë të sfidum prej mundësisë që do të arrestohemi, që do të burgosemi, që do të maltretohemi, po ndoshta vetë fakti që na ishte dhënë rasti historik që ne me qenë pris të kësaj lëvizje. Të këti procesi. Po, të këti procesi na bënte që të ndihemi jo vetëm të privilegjuar, po edhe krenar që mui me bërë një kontribut në drejtim. Si u prit nga populli formimi i kësaj celule të re, kësaj partije të re, që tashmë ishte kritës e shqiptare? Unë e thash, për shembull e kujtoj në kuvendit themelus të degës së LDK-s, e cila është mbajtur në palestrën e sporteve. Më duket se kemi atë fotografi, apo? Nuk e di as. Kërkojmë nga regjia nëse e kemi. Jo, kjo është, këtu, kjo fotografi, skenari ati manifestimi, ka qenë dizajnum kështu. Do të thotë, antarë të lidhës demokratike u bënë përfaqësues e të gjitha shtresave, të gjitha komuniteteve profesionale, ose të përfaqësues. Këtu kemi edhe një inxhinier, këtu kemi edhe një kpustar, këtu kemi një mbathtar, këtu kemi një fshatar, ose një femën fshatare, këtu kemi një mekanik, këtu kemi një mjek. Kjo ishte qëllimisht e bane këtu shtu, me qëllim për me të rëgu që në lidhën demokratike me aderun ose u antarësun të gjithë, pa dalim. Të gjitha shtresat. Të gjitha shtresat, të gjitha, përmëne, edhe të gjitha, përmëne, profesioneve, dhe me majnë manë shumë mirë që ai flamuri kuqë, Flamuri kuq që simbolizonte luftën nacional shqiptare, të në të cilën po ashtu populli shqiptar mor pjesë aktivisht dhe atë në anën e aleatëve, po ai ra u bë shtyllë me simbolikën që ajo nuk harrohet, po në vend të asaj mandej dul një flamur i kaltërt, një fëmijë i moshës 7-8 vjeçare, është marë prej këtëne për prasuzve të profesioneve të ndryshme, si simbolik që e armi e takon të rive, dhe këta janë të gatshëm e bojsh dhe gjahë për të rritë. Pikisht ishë ashtu, ne që ishim aktivist e vërbimtarë ose prejatarë të degës e LDK-s, ishim gjenit që shka me bo, vetëm që të orientojmë drejt masat populore, parasy se në lidhen demokratike kanë marë pjesë ose kanë nëshkru antarësimin me mija njës, dhe ajo në epke një përgjësi të veçanë. Kjo është pra një vishnë detalë prej kajta sajën, ma mërmene që keni posë në dispozicionë dhe fotografi tjera. Kishim shumë fotografi prej aktivitetit tuaj në LDK, vazhdojme një foto tjetër. Në fakt, për para se të filonin të flisim për këtë foto, do duja t'ju pyesja, themelimi i LDK-s ishte inisiativë e shtresës e intelektualve kosovarë. Kryesisht shkrimtarët ishin ata të cilët vendosën për formimin e një lidhjeje, apo ndryshe partije shqiptare. Ishte seriosisht e formuar shtresa intelektualve shqiptarë që të përbalon të sfida e sfida të tëra të një pas njëshme? Po, Gjeni, qëndrën aja që thuni, pra aja është historikisht e argumentume, dhe edhe na këtu në Gjakov, unisim për e të njëtëve parime. Gjithmonë synojshim, ose aspireshim që në prejatar në udheqin e degës e LDK-s në Gjakov, me qenë emna të eminent. Dhe për shumë, ko shumë të shkurt, në balë të atyne ishte profesor Bardhel Qaushi i ndjeri, manej u ba po ashtu aktivistën degën e LDK-s edhe profesor Qamil Gegja, po ashtu tash i ndjeri, edhe tjerë tash mos të lo pa përmen në jo, kështu që, po thëmë, si më thonë, ajë Safi Parë, ose Randi Parë ishin kryesisht intelektual të dëshmuar, bi të këti venit, të këti populli,
të cilet të vëdishëm që na pret një rrugë gjatë dhe mundeshme. Megjithatë, për atë ishim na ata që ishim pak matrin atko, që I rrishim për kra, kështu që një simbiozë e tillë e përvojës pjekunisë aty ne dhe vullnetit dhe gatishmërisë, entuziazmi I neve trive, bani që na me hecë përpara. Për çdo ditë me hecë përpara me një rezultat konkret. Qartë, qartë. Këtu ku jemi? Këtu jemi, kjo është një fotografi që më kujton ditë shumë të vështira, kur masat represive të shtetit sërb sa viheshin e shtoheshin, dhe një grup aktivistash të fondacionit, gjithësisht të asociacionit Mjekët pa Kufi, të cilët kishin aktivitetet gjithandej në për Evropë, Në mesin e tyne është edhe doktor Benedetti. Doktor Benedetti është zëri I shqiptarëve të Kosovës në çarqet shkencore për të treguar që ato që ndodhin në Kosovë me fëmijët, me nxënësat, me të rit, nuk ishin gjatë tjetër, po ishin helmime. Dhe doktor Benedetti e kishte thënë këta I pari me kompetencë gjithsesi, parasysh se ishte mjek. E këtu kemi bo një fotografi me rasin e ardhjes se një kontingentit të ilaqeve që kishën siel prej Francës për spitalin e Gjakovës. Dhe këtu jemi në lokalet e spitalit e Gjakovës, të I shifni aktivistat po ashtu të radhët parve me doktor Besnik Bardi, doktor Agron Zajmi, jam unë aty, kurse këta tjertë jenë, do më thonë, ekipi, edhe ekipi I Mjekëve pa Kufi, po edhe vozicat e aty në kamionetave, pa partën të kamion, po, të cilët kishin siel ilaqe, kur e pan gjendin në të cilën ishte spitali Gjakovës atë kohë, pra, ata vetëm që di kur ka thonë doktor Benedetti, kështu nuk kom pa kërkund vetëm se edhe në Bukuresht. Dhe nësë një vend tjetër, kësi gjendje katastrofike në kompa. Gjendje të mirë, e cila ishte e kryuar qëllimisht. Po, e edhe këtu, mëne, kemi marë zotimin që ndima do të vazhdojnë, mirë po du të me gjetë, gjithësësi ishim të vëdishim që du të me gjetë forma, mënyra se si ato mësë më ranë dur të pushtetit, të cilet jo vetëm që du të mërshin ato, po du të apsoshin aktivistat që mërshin me shpëndarën e tyne, Sukur që e pësum me një rast, kur u morëm në polici, edhe unë, edhe doktor Agron Zajmi, pikërisht për shkak të të nëndimave që kishin ardhë prej Mjekëve pa Kufi të cilin, po me e përmbushën atë zotimin që në dhanë me këtë rast. Si e komentonin të huajt mjekët ndërkomtar fazën e, apo procesin e helmimit të studentve dhe të qytetarve të Kosovës? Ishte një lajmë që në fakt bëri buje dhe në mediat e huaja. Po, në atë ko, përveç zërave ton, në këtë ras nuk mund pa përmen atë zërën e fuqishëm të aktivistës profesoreshës Lulieta Pula, Beqiri, e cila në Beograd e tha trëshë, që këto nuk jënë azo tjetër vëtësim helmet luftës, kushdo prej njëzë jashtë që e forcante këtë konstatim, ishte I misardhën për ne. Ishte I misardhën për ne, parasy se t'inglonte ma objektiv, nuk ishte prej shqiptarve, dhe në këtë rast, mëjtat të posashme ka doktor Benedetti, parësyse në organizimin që është mbajt në Zagreb, në të cilën rol të rëndësishëm ka pas doktor Besnik Bardi, cilën atë ko ishte duke specializu atje, ku është organizu konferenca etika mikësore në kushtet e zakonshme, doktor Benedetti edhe aty e ka thonë atë që e kishën dhënë përmëdhej mediat, se ato jenë helmime dhe asgjë tjetër. Pashdojme një foto tjetër. Do të nga prezentoni me kërjeni, sepse ja vlen të flasim. Po, është vërbimtari I paljoshëm, I përhershëm, gjithmonë aktiv
profesori Zakaria Cana dhe akademik Shqyqin Imani. Këtu kemi organizu një ekspozit. Ne mundoshim që vazhdimisht të gjejmë forma të cilat do të ngrisin vetdijen e poplit, do të përgatitëshin poplin për atë që ka na priste, dhe një nga pritjet e formave ishte kjo ekspozita e titulluar për demokraci kundër dhunës. Dhe këtu në Pallatin e Kulturës në Gjakovu hap ekspozita të tillë në të cilën morën pjesë krijues të artit, mesin e tyre edhe akademik Shqyqin Imani, dhe jehona, gjithsesi numri i vizitorëve që i vreshin ishte jashtëzakonisht i mirë, i madh. Dhe përshtypjet të cilët regjistroheshin në librin e përshtypjeve tregojnë që ja kishim arritur qëllimin. Domthonë tash po vazhdojmë. Ja kishim arritur qëllimin me ekspozita të tilla dhe më ndaj na gjeshim forma të tjera. Me një rast tjetër kemi pas përgatitur edhe në shkrimin e peticioneve po të njëjtë me të njëjtët motiv për demokraci kundër dhunës dhe aktivistët e Gjakovës në atë kohë kanë qenë aktiv, e kanë mbulu edhe Raovesin edhe Deçanin e tjera në mënyrë që edhe ata të tjerë, edhe ata të tjerë të mësojnë për përvojave tona, për mënyrave tona të protestave ose të demonstrimit. Të organizimit në përgjithsi. Vazhdojmë me një foto tjetër. E këtu jemi me atë grupin që e përmenda parës, jemi në Ljubljan. Për çfarë që dhe në manifestimin e tituluar Shqiptarë kudo që jeni bashkohoni, dhe aty këtë organizime bante shoqata kulturore shqiptare Migjeni, në krytë të cilës ishte atëherë oficer i lartë Naim Maloku, dhe unë kom bashkëpunu me edhe ju të rgova me këshilin për mbrojtën e drejtave dhe lejuet njërjut, në cilin ka qenë aktiv Naimi, ma ne kom bashkëpunu edhe me atë të përmuajshme alternativa që botohej nga kjo shoqat. Shohim këtu jeni bashkë me Recep Qosen. Po, në atë manifestim kanë marrë pjesë të gjithë. Përveç... Pse kjo moto, shqiptarë të gjitha vendeve bashkoni? Ishte qëllimi që të përgatiteshim dhe si cili në formën e vetë të jepë kontributin për çështjen shqiptare. Në kuptimin që në qofë se të themi një shqiptar ishte në Amerikë dhe ajë nuk mund të me marë pjesë të themi në protesta, ajë kështë format tjera se si me indimu levizis. Dhe vërtet aty në atë në kongresin, në palatin e kongreseve Tivoli në Ljubljan, kanë qenë në atë manifestim dikun si mas vlerësimeve të një kuqirve 6500 pjesë marës. E kjo është një fotografi me grupin Skofjaret, të cilët ekzekutun disa pika në atë koncert, po edhe unë në mesin aty në si veprimtar i shoqatës intelektualve, po më i shoqatës shqiptarve të Slovenisë dhe antar i këshillit për mbrojtjen e drejtave të njeriut. Ndjeje zëri i çështjes shqiptare në vendet jashtë Shqipërisë dhe Kosovës, në diasporë apo në vendet e tjera në rajon? Pa tjetër që ndije për asy se në vendet ku jetëshën shqiptarët kishte forma të mundshme të organizimit për asy se ato jetëshën në vendet ku demokracia kishte tradit. Ne bëshim hapat e parë të angazhimeve në drejtim dhe normalisht që përvoja të ne në shëbën të dhe neve dhe ishte mirë së ardhen dhe takimet të tila gjithësësi që rezultojshin me sukseset. Po, regjia ju lutem, unë vazhdojmë. Tu me Joseph Diogardin, lobuesin e madh të çështjes shqiptare. Po, ju pas këtë gjithë dhe këtë fotografi, në të cilin... Prej qindra fotografive të cilat i morën prej shtëpisuaj. Po, kjo fotografi është në rastin, po me takimin e 27 majt, kur një delegacion me në krye Joseph Diogardin si kryetar i Ligës Shqiptare Amerikane dhe kongresistin Tom Lantosh kishin ardhë në Kosovë
Atëherë quheshin kështu në seanca dëgjimore. Në mënyrë që aktivistat me asociacioneve, me partive politike, me mujtën me shpalos këtë gjendje në të cilën ndodhi. Rrethanat banë që ne të ndrojmë marshrutin e këtij delegacioni dhe të nesërmen, ishte ditë hane, ishte ditë tregu në Gjakov, ne i sëllëme në Gjakov, me të vetë në qëllim, që me pa, se një qytet me tradita edhe patriotike, një qytet me tradita kulturore, me një arhitektur të veçant, është i orientum pro-prendimor. është i orientum pro-prendimor, këtu shifet një print, një dhurat, me pamin e ures, me ato punimet e ati mjeshtrit hasi, dhe tash me atë gjuhën time angleze, po gjithni mendimin e njohësit të gjuhës angleze e bashkëveprimtarit Bujar Domi, këtu shifet me syza, i sqarojmë se çka paraqet kjo punim i Bakrit, kurse aty shohim po ashtu veprimtarët islam zhuri, profesorësi diasporës më duket në Amerikë, jo, se nuk jam... jo, këtu, kurse këtu është i ndjeri arsimtari Bytyshi, i cili ka punu shumë bashkë me shumë të ri, edhe pse në mosh, në pajtimin e gjaqeve. Është një prej aktivistave që ka marrë pjesë në pajtimin e gjaqeve në lëvizjen asaj kohë, viteve të 90-ta, që kishte për qëllim ndërprerjen e hasmerive në mes të familjeve shqiptare. Në fakt, Diogardi u bë një mbështetës i fortë, i fuqishëm dhe shumë besnik nga çështjes së shqiptarëve të Kosovës. Ndoshta ishte puna juaj bindëse, apo ishte realiteti, vërtetësia një realiteti që ai pa në Kosovë dhe konstatoi me vizitat e tij të shpeshta, ajo që e bindi që vazhdimisht jetë besnik nga çështjes sonë? Në të kohë, Gjozef Diogardi ka qenë vetëm udhëheqësi asaj shoqatës Ligës Shqiptar-Amerikane. Mirë po në përmes ti dhe zojës Shirley, bashkëshortës e zotit Diogardi, dhe miqësisë që kishin me Tom Lantosh, kongresmen aktiv, banë që disa rezoluta të cilat i propozonte pikrisht Tom Lantoshi me kalu në presenatin Amerikan, dhe kjo çështje, përmej këto rezoluta, e vunë në rënd ditë çështjen shqiptare të shqiptarëve në Kosovë. Normalisht është shumë i vlefshëm kontributi që kanë dhënë ata. Ne si aktivistat të asaj kohe e kemi bërë tonën, mirë po nuk bën me harru edhe kontributin e shqiptarëve, sidomos atyre të cilët për shkak të represionit, për shkak të gjithasaj që kanë përjetuar në Kosovë, kanë ikë prej këtu dhe kanë shku atje dhe kanë përcjell atje mesazhet e popullit që nuk ka pas rastin me qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Normalisht këtu kanë dhe sidomos Liga Shqiptare Amerikane ka luajtur një zë të fuqishëm, ka luajtur një rol të fuqishëm duke bërë zëdhënës i fatit apo i çështjes shqiptare. Ju plotësova me këtë rast. Vazhdojmë me një fotografi tjetër ku shohim bustin, monumentin e Nën Terezës, teksa punohet. Po, edhe në ato kushte, edhe në ato situata kur ne ishim në survejimin e vazhdushëm të pushtetit serb, njerëzit tonë, si cili ashtu që shë thashtë, si cili në formën e vetë, si cili në njërën e vetë, në atë faun e vetë, dëndë të me bëti shka. Kjo bust është sponsoru nga Lidhja Demokratike e Kosovës Dega në Gjakov, është punu nga skulptor akademik të Gjakovës, dhe këtu shifet të punu në këthinat e mshefta të shkollës fillore Mazlëm Puska. Kjo është rezultati asaj se kur bëhet shënimi i ditëlindjes së Nën Terezës në kishën katolike në Bistrazhin, me rastin e festës së qytetit, jo, motra rëzare, po, atyre na e pritshim që Nëna Tereza ka me qenë mesin tonë, po, për arsye që unë nuk i di, aja nuk ka qenë aty, dhe mëndaj na thamë,
Në qofë se nuk e kemi nonën Terezë të gjallë, ta bëjmë bustin e nonën Terezës dhe ajo në tjetë frymëzim për, për të gjithë ne, për shpirtin solidar, për humanitetin e mes njerëzve dhe kjo është një prej aty në rasteve. Po cili vepre. Është skulptori, autori i kësaj vepre? Po qive këtu është profesori ndjerë, Ibrahim Ponosheci dhe profesor akademik Luan Pozhegu shifet aty. Ma vonë këti ekipi është bashkangjit edhe profesori Coka dhe prej asaj më ne ka dalë këtë busit i cili është në qendrë të qytetit sot. Pra, kjo është. Kurse, unë këtu edhe një aktivist i lidhës demokratike, tash nuk po më kujtohet cili është, ne vesh keshë marrë me e pa se si shkon punët, do më dhëna, vetëm ishte në fazën e punimit me alqi, dhe kishim vetëm interesimin, asë gjatë tjetër. Qartë, nën Tereza, njëra ndër figurat më të vyeshme, me vlera më të mëdha të gjithë shqiptarisë dhe busti saj, një vepër e cila ndoshta na frymëzon të gjithëve. Sa do pak kur kemi nevojë për kjo të. Kjo është qëllimi i punimit të këtij busti dhe angazhimi në këtë drejtim. Një vepër shumë e vlerë. Vazhdojmë me diçka tjetër. Tu jemi në qendër të Gjakovës me Sasho, një tur me njerëzve. Dëshiroj që të tregoni për teleshikuesit tanë, sepse mua ma keni shpjeguar më herët. Kjo është një fotografi të cilën unë e shtyta një punëtor të një studios që më shef të zi të bën një fotografi tjilë. Qëfar janë këta njërës në rratë? Ishte viti 98, atëherë kur rrëth Gjakovës ndizeshin flaket e luftës, dhe ku numëri madh i populatës fshatrave për rrëth Gjakovës kishin ardhë edhe kishin gjithë strehim në familjet gjakovare. Si mas evidencës shëqatës në Tereza, këtu ishin të evidentum dikun ja 21.000 refugjat dhe të vendosur në Gjakovë, në qytet. Në qytet, në qytet. Kë është radha për ndima, gjithësht radha për një kafshat buk, dhe si cili prej këtëne, si cili prej orëve të heshme të mëngjesit, ka dalë, ka pritë në radhë në mënyrë të disiplinune. Po, kjo fotografi për mu më kujton momentet kur derisa na pritëshim kështu në radhë, makinat e soldateskës serbe, të cilet të natën ishin relaksu, ishin pushu, në këto mëngjeze, derisa na pritëshim kështu në radhë, ata drejtoheshin për frontet e luftës. Majnë mandë në të kohë, bashkëpikrisht në këto ditë, luftimet e ashpra dhe bombardimet të mëdha janë ba pozicioneve të ushtrisë lehtëtare të Kosovës, nga podi i gështenjave në Deçan, dhe në mëmi të njetit me trofet e luftës, e trofet e luftës ishin në një plisë të cilin ata kishin vu në majet të pushkëve, ose gjanët e vlefshme të cilët i kishin plaçkit, ata këtheshin dhe, do më thonë, kështu kjo ritual i përdiqen vazhdojnë te. Ne dhe në mante e shpresa e rreme... Në fakt, Gjakova të regoj një solidaritet të madhë kur ishte fjalla për pritjen e banorve të rethinës, apo qofte dhe të qyteteve të tjera nga largë, mbaj mëndë që dhe familje nga Drenisa kanë gjetur strehim në Gjakovë për disa ko relativisht të gjata. Po, kjo... Këtë fotografi, unë, po thomë, e majë si kujtim të aty në ditve, si parasy se ka qenë shumë me rëzik me bo fotografi në të kohë, me gjithë të njerëzit guzimshem, sigur është rasti këti fotografisti të cilin e ka bo këtë fotografi, ma nej nuk bënë mësë me përmend edhe kamerën e kameramanit Rushdi Domi, i cili ka fotografu, edhe tjere, Femi Gjaravina tjere, dhe dhe ka kujtimet të këtila, po në atë albumin tim, kjo fotografi e zënë i vend të posaqëm. E cila të regon një moment, sa të dhimbshëm, a që dhe që të regon të më thëmë vuajtje në një popullit të tërë, sepse këtë dyndje të cilën në fillim e përjetuan fshatrat, disa muaj më vone përjetoj edhe qytetit dhe mbarë Kosova në Macedoni, Shqipëri, Maltëzi e kështu më radhë. Vazhdoj me një fotografi tjetër.
Kishë një foto shumë relaksuese në vështrim të parë. Po, parasysh është punuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në një kop zoologjik në Dearborn, në Michigan. Janë këtu fëmijë e mi, të cilët bashkë me gruan time Leonorën shkuan në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në fakt, ne kishim mundësinë, jo kishim mundësinë, por kishim dokumentacionin që e tëra, si familje në tërsi, të shkojmë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Të shkoni si pasojë luftës, është fjala. Po, edhe ishte në kuadër të programit bashkim familjar, parasysh gruaja ime kishte atje vëllain dhe nonën e saj. Mirë po, në momentin e fundit unë u tërhoqa prej kësaj, me vedije, me vullnet, gjithmonë të thonë, jo, në këto momente të liris së Kosovës, unë i duna Kosovës, edhe mu më duhet që me qenë këtu që me marrë dhe me vu një gurë dhe themelet asaj që po ndërtohe, kjo ishte shteti Kosovës, Kosova e sotme, dhe unë këtë fotografi nuk e kom pas atë kohë, po e kom pas fotografit e fmive dhe të gruas, me të cilët, në më thënë, në vend se me ata kom qëndru me fotografi, unë u angazhova në strukturat e para, ishte koha kur në përmes të medjave, qeveria përkoshme e dalën nga marveshtja e Rambujes, i bënd të apel të gjithë njerëzve të vullnetit të mirë, të gatshëm për me kontribu, njerëz të e profileve të ndryshme, të lamive të ndryshme, ekspertve, që t'i bashkangjitin asaj qeverisë përkoshme, dhe unë me qenë se pa atë edhe qëndrova në Kosovë, që t'a vej një gurë në atë ngrëhin, u paraqita, u angazhova në Ministrinë për Rindërtim dhe Zhvillim, ku punova deri kur përfaqësuesi special i UNMIK-ut, gjithsesi cili ishte ai pari, Kushner, pruni një vendim në të cilin ndalon ekzistimin e strukturave të tilla. Në fakt, nevojat për ndërtim dhe zhvillim në Kosovën e pas luftës ishin të mëdha. Si e përballoni këtë gjendje? Po, shive, ne e kishim menu mirë, e kishim programet, kishim vu prioritetet në drejtim, mirë po aja nuk zgjati, parasysh se dekreti i Kushnerit ishte që deri me 31 janar të vitit 2000 të gjitha strukturat të nulohen, qoftë ato të qeverisë përkoshme, qoftë qeverisë në ekzil, qoftë parlamentit të Kosovës dalën nga zgjedhjet e vitit 98, mirë po kështu nuk veprun edhe të tjerët. Do të strukturat paralele edhe sot e kësaj dite ekzistojnë të komunitetit sërbë, kurse përfaqësuesit tanë, do më dhënë liderët tanë, u pajtun më atë vendim, u pajtun dyqysh si heshtërësi dhe do më dhënë, u dhëtë me fillu me një rrugë e cila ishte shumë e mundimshme, shumë e gjatë dhe shterpe. Ishin vitet kur sëndon të UNMIK-u në Kosovë, kur undërtun disa struktura të përkoshme, do më dhënë institucionet të përkoshme, e kjo është aja pra... Dhe gjithmonë në emër të kompromiseve të dhimbshme, kemi humbur ndoshta më të madhen duke rrezikuar të voglën. Vazhdoj me një fotografi tjetër. Kosova e pas luftës përveç të tira shu përbalë dhe me qindra ceremoni rivarimesh të dëshmorve të viktimave të luftës e merat. Po, është e vërtet, kjo është një fotografi e punune në Koshore. Për këta njës, mu më lidhin këto kujtime. Këtu është rivarimi i një ushtaraku të ushtrisë lirimtare të Kosovës, përndryshe ka qenë mësus, Ali Hasi, i fshatit Cërmjan, familjarë të ti, gjithësisht nana, motra, familja e motrës, me 5 femi, kalamajt të gjithë, kanë qenë të sërhum në familjen time prej vitit 98, dhere në ditën kur jemi largu prej shpisë, po për shpis gjatë kohës e bombardimeve, dhe kjo është fotografi aty në ditve. Lokja me atë shamin e bardhë është nana
dëshmorit, po, kjo tjetra është motra, dhe mëndej dhëndri, dhe të gjithë familjarët e tjerë. Po, kjo është, dhe më thënë, me rastin e rivarimit në Koshoren, vitin 99, dhe më thënë, pas luftës. Kjo familje është rëhuar të kju për muaj të tërë? Po, kjo familje ka qenë të une, dikon dhe të prej muajt gusht të vitit 98, e deri në maj të vitit 99, kur jemi largu për shpisë, zbashku. Nuk ishit frikë se ndështa do të adëmtonit familjen tuaj, e kam fjallën prej masave, kërcënuese të policisë? Po kemi qenë edhe në ato sfida, kemi qenë në ato sfida, po në ka punu fati, në ka punu... Gudzimin, ndështa? Edhe jo, po në ishim bo një atyre, atyre në ishim bo një familje, femit shkëshin shkolla, prej atyut, për Gjakove shkëshin shkollën, Mazëmpuska kanë ndjek shkollën, dhe ne u bom një. Na qak në ditët e luftës, shpesher, familit që i debëshin për shpijeve të tëne, gjeshin shtrehim këtu të këne, na kanë imu fati. Fati edhe, nështa, Zoti është mëshiru për ne, për asy se kemi bo stre, një familje cila ka qenë në flakën e luftës askundi. Ata kanë qenë të dëbum prej shpis të Diego në Cermjan, edhe në ato prej petit ane, kanë gjithë sremen në shtepin tonë edhe që ashtoj kemi kalu. U formuan shumë subjekte politike pas përfundimit të luftës, dhe përderisa ju ishit në themelimin e celulave të para të LDK-s fillimisht, mande ju pam në kratë një formacioni tjetër politik. Po, e shohim së bashku me krerët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Po, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës e pranoj idenë që në kuadër të Aleancës të ngritet një trup ekspertësh i quajtur Kolegjumi Ekspertëve pranë Aleancës, në të cilin kolegjum ka pas ekspert lajmive të ndryshme, pa marë parasysh se a i kanë takua se jo Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, po njërës të vullnetit të cilët ekspertizën e tyne kanë dashme ja dërzu shëshnis. Dhe Aleanca në kry me Ramush Haradinën ka qenë a i cili ka dashme atë ekspertizë gjithësisht, atë kapital prej ekspertëve me e shti në shërbim të programeve të partijës, pra dhe këtu unë jemi në fotografi... Në ato vite kur Kosova kishte aq shumë nevoj. Po. Qëfar në brejsa ruani në ato ditë të para të angazhimit në AAK, ku sigurisht keni pasu kontaktet të shpeshta me liderin e saj Ramush Haradinaj? Po, shive, në këtë fotografi është shumë do më thonë se, shovim profesorin eminent shkencave të ekonomisë, profesor Nëri Bashotën, i cili, përme, ishte pikrisht prej meje, ishte iftum që të aderën në kolegjumin e ekspertëve, dhe aj ka tërgu ga dishmenin që kapitalin e ti profesional, prej ekspertit ekonomis, me deponu në programin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Kështu ka qenë angazhimi i vazhdushim që njës të cilet nuk e kanë atë kapital ose atë eksperiencë vetëm për veti, po kanë për shëshni, për popull, që ti mledhim, sigur, bleta që mledhë dhe kryon atë pasonin dhe aja vërtit ka qeni pasonin është me kati madhë që subjekti i til nuk ka vazhdu me kultivu atë form. Jemi në një fotografi tjetër ku jeni përkra qeveritarve të qeveris të njërës prej qeverive të Kosovës. Po, qeveria pare dalën nga zgjedhjet e para parlamentare në Kosovë, është kryeministri... Ju ishit pjesë të kabinetit të Bajram Recepit? Jo, une kam qenë në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, dhe këtë takimin në Bruxelles, kishtë të bante me, të them kështu kushtimisht, me mësu se si duhet punu. Dhe në kuadër të angazhimit të bashkësisë evropiane, ka qenë projekti i mekanizmit për cjellës për asosim stabilizim. Dhe atje kishim shku me pase si duhet të punojmë në hartimin e ligjeve dhe në praktikat e punës së qeveris të dalë projekte në zjedhve, në mënyrë që ne ti afrohemi ose
të kemi të ndërtoj mekanizma, infrastruktur ligjore të tillë, e cila ka menaletsu kalimin ose aderimin në asociacionin e tillë që ishte edhe është synim i Kosovës. E këtu mesin e atyne që kemi qenë delegacion, kemi qenë edhe une si sekretar permanent i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Profesor, shumë entuziaste fillimisht ato vizitat e delegacioneve të Kosovës, të Republikës apo të Shtetit të Ri të Kosovës në vendet e rajonit dhe në vendet të botës, tashmë duket sikur më tepër vizitat i ngjajnë një vizite turistike apo vetëm sa për kalimin e një fundjavë. Unë më marr mendje që ai ka qenë një shans e mirë. Ka qenë një shans e mirë për Kosovën që nëpërmes të atij mekanizmi, me qenë në rrjedhët e asaj që bëhet në Evropë. Ne kemi qëndru këtu 5 ditë dhe prej asaj që kemi pa, kam qenë shumë i vetëdijshëm e ndërgjeshëm që na pret punë e madhe, që na pret angazhim, dhe jo me orë, po me e kom pas shprej dhe kom thonë dita për ne duhet me qenë 28 orë, për më mujtë e me i përmbush të gjitha to që na presin. Mirë po, si duket, unë kom qenë shumë idealist i madhë, të tjertë kanë mendu për gjana tjera dhe si cilin rrugën e vetë. Profesor, unë një dëshiroj që juve të keni jo vetëm shëndet dhe harmoni në familjen tuaj, por vite dhe më të sukseshme në profesionin të cilin e mbani me nderë, në si profesor në Universitetin e Prishtinës. Ju falenderoj për kohën që në dhatë sonte në dispozicion për këtë emision, edhe ashtu e kemi kaluar disa minuta i kërkojmë ndjes të leshikuzve, sepse në orën 21 janë mësuar që vazhdimisht të ndjekin emisionin e lajmeve. Ju përshëndes, ju falenderoj. Dhe mi ju mishë të dashur gjithashtu përshëndetemi këtu, shihemi sërish të premte në ardhshme, nërsa ritransmitimi i këti emisioni bës si gjithmonë gjithashtu në orën 14. Natën e mirë, falemderit që në ndoqët. Faleminderit.